Veç 3 dit u deshën që të mbushet plot. Në klinikën e mjekësisë sportive u rikthyen pacientët e infektuar me COVID, pak muaj pasi kjo ishte mbyllur me që rastet e hospitalizimeve ishin ulur. Por infektiva 2 u rifunksionalizua e destinuar për ata që ka nevoj për oksigen. Mjekësia sportive të është mendu që pacientë që kanë vetëm nevoj për oksigen terapi, ndërsa për format me CPAP dhe ata që kanë nevoj për intubim, dhe më është dedikuar më shumë klinika efektive dhe mjekimi intensiv qëndror. Gjatë ditës së premte u regjistruan edhe 2250 raste të reja të infektimeve dhe 4 raste të vdekjes. Vala e re e pandemisë që nisi ka fundi javës e kaluar, e shtoi numrin e pacientëve edhe në klinika tjera, teksa nuk mungojnë as rastet që janë vaksinuar. Për gjithë atyre që kanë ardhur tash, domethënë diku janë 20 vet kanë pas vaksinë, që kanë marrë një ose dy doza të vaksinës. Mirë, po ajo që ka dallon domethënë që është kalojnë forma shumë të lehta dhe pse një pjesë e tyre kanë janë moshat të shtyra. Trajtim po marrin edhe disa gra 7 zona që rezultuan pozitiv. Katër 7 zona i kemi liru, që kanë qenë gjendje më stabile. Edhe 3-7 zona tjera sot nuk i kemi pranu, dhe më thonë i kemi bo këthim me terapi konservative, sepse gjeni atyre ka qenë stabile, por momentalisht i kemi 14-7 zona që po trajtohen pranë klinikës tonë. 2-7 zona që ishin pozitive me COVID, ditë më parë lindën foshnjët që rezultuan negative.